Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Do t'jemi edhe sot për 3 orë bashkë për të përcjellë të gjitha lajmet dhe zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Do shkojmë fillimisht në Athinë, atje na pret kolegu Artur Bibe për të njohur me të rejat e fundit nga vendi i fqinj. Mirëmëngjes Artur, mirë se vjen në Breaking. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përpara se të komentojmë disa ngjarje jo fort të lehta dhe jo fort të këndshme që për protagonist kanë pikërisht shtetas shqiptar, do doja një opinion të ndin dhe se si është komentuar deklarata e Mitsotakis në lidhje me marrëdhëniet shqiptaro-greke. Vetëm dy ditë më parë ka dhënë një intervist në Selanik, në një panajir atje, ku është shprehur edhe për lirimin e Fredi Belerit, por ka përcaktuar edhe kushtin e vetëm që ka Greqia për të ndihmuar Shqipërinë që të integrohet sa më shpejt në Bashkimin Evropian. Në fakt, Greqia nuk ka një kusht, ka më shumë se një, janë 5 kryesori, për integrimin e Shqipërisë në Bashkim. Mes tyre, zoti Mitsotakis ka renditur edhe çështjen e pronave, mbas përfundimit të asaj që quhej një histori e dhënshme sipas tij dhe pa drejtë në kurisë të zotit Beleri, tani më Athina mendon dhe insiston që një prej kushteve që Tirana zyrtare duhet të plotësojë është edhe ajo e pronave. Është një kërkesë e kahershme ajo përzgjidhje në çështjet e pronave për minoritetin, thotë zoti Mitsotakis. Për gjithë shtetat si shqiptar do thonim ne, por është një çështje që bazohet kryesisht në ligjin 7501, aty e ka fillesën, dhe pastaj me vendimet e të mërshme të gjykatave shqiptare, të cilat kanë rënë jo pak në qafë njerëzve me të drejtë e pa të drejtë, ka shkaktuar me qindra viktima dhe hakmarje të mëdha afjori, da një deklarat nga Selaniku nuk besoj se do e zhidhë këtë situatë, por në përshim të përfitimeve mikropolitike që mund të ketë se cilit për elektoratin e vetë, nuk zhidhet kolaj kjo, që është që shumë e komplikuar dhe me gjasa nuk do zhidhet kur që është jepërona me Shqipëri, pikërisht sepse u bazua në mënyra te për të patrita që në fillesat e saj me rikëthimet e pronave nga komisionet i në eksistente, me dëshmitar dhe më bon me ligjën 7501, kështu që oke, është që kërkes dhe diku janë plotësuar kërkesa dhe ishte fillimisht për kërkesën, kërkesa ishte për këthimin e pronave të kishave dhe të kulteve në përgjithsi. Një pjesë e mire këtyre prona ju këthyre pronarve të lishëm, kanë kellë disa prona, kryesisht disa manastire në jug, disa pronat në zonat e Shqipërisë të mesme përsa i përket bektashimve, por pak a shumë është kanalizuar dhe edhe kur që është jaj pronat, apo disa kisha, disa manastire në zonën e Veriut përsa i përket katolikve. Por, e thashtë dhe njerë, deklarata e Mitsotakit ishte një deklarat e përgjishme lidhë me mardhenin shqiptaro-greke, është fakti mardhenin shqiptaro-greke tani më janë të ngrira dhe ajo që të gjithë tani më e besojnë dhe nuk kanë asnjë dyshim, janë të ngrira për shkaqet që Athina ka zgjedhur të ngrihet ato dhe do duhet më njëherë të kemi një ringrohje të tyre sepse pra duket sikur Athina zyrtare nuk lëshon pe. Palët nuk kanë asnjë kontakt. Duket se Athina zyrtare nuk lëshon pe. Jo, nuk është që nuk lëshon pe, unë nuk mendoj se do ketë më një veto ose një kërcënim për veto lidhur në marrëdhënien e dy parëve, por ajo që është për të diskutuar dhe për të parë më shumë, është fakti se dy palët duket se nuk janë shumë në interesuar të kënë dialog. Shpresojmë tani në shtator në OKB të kënë një takimi formal si ministrat e jashtëm edhe kryeministrat të paktën të kënë një shtrëngim dore për të prodhuar një fotografi nga këto takimin me idenë që të paktën opinioni publik si në Shqipëri dhe në Greqi të kuptoj që dy palët janë vetëm partnerë, nuk mund t'je kur për balë njëri tjetër dhe t'jenë kundështarë. Qështja në fjalë për saj përket qështje se zotit Beleri, duke që mbaroj u kanalizua, pasaj zotit Beleri ka një detyrë shumë të rëndësishme, jo vetëm të përfajsoj popullin grek votat e të cilit mori, por të përfajsoj edhe një pjesë të minoritetit dhe votat e të cilit mori dhe një pjesë të shqiptarve votat e të cilve mori. Kështu që kam iden që është një rast historik për zotin Beleri të tregoj që nuk është ai që i faturojt ka gjvite duke qënë ekstremisti dhe nacionalisti, por është njeri që pambarësisht asaj që ai si pas ti ka persekutimeve që si pas ti ka hequr në shpinë e ti nga pushteti zotit Rama, do të duhet pra të tregoj që është bashkues, është vlazëror dhe i mirë kuptushëm me popullin shqiptar.
Artur, më the pak më parë që nuk është një, unë citova vetëm një kusht, atë të fundit edhe që konsiderohet si më kryesori, që edhe e ka artikuluar vetëm 3 ditë më parë kryeministri grek Mitsotakis. Cilat janë kushtet e tjera? Më të rëndësishmet. Po kushtet e tjera ka përsa i përket të drejt, janë të drejtat e minoritetëve, edhe minoriteteve që janë dhe këto goxha të rëndësishme për fajësimit dhe për deklarimit tyre. Janë kriteret ekonomike, ka shumë kriteri, janë 5 ose 6, anë të gjitha nuk i kanë të gjitha barësysh, po që janë 5 ose 6 me përjashim të pronave të drejtave të minoritetave, është përfajsimi, vetë deklarimi tyre, dhe pasaj kërkesat ekonomike që i përket detyrime e shtetis e drejtës. Pra, njësur nga artikulimi i Mitsotakis nuk është të ka vullnet. Shtetis e drejtës në Shqip... Jo, vullnet. Anë Mitsotakis është deklaruar dediku për balë zotit Rama, për përfitimet elektorale. Unë mendoj që ata të dy kam patur kontakte, nëse mba një mëndë Fiori, në momentin që zoti Beleri u arestua, top që në latere zbuloj se ka patur direkt komunikimi disë ministrit i ashtë të asajkoj zoti Dedje dhe zoti Rama, i cili në mundësin që kishtë, sepse zoti Rama nuk kishtë asë një akses më tepër se ajsa do thënë tani, në mundësin që kishtë, pra mundit të marë një pjesë të që i përkiste policisë dhe ato probat ja të regojë zotit dhe dhe e cili vlenë të përmëndet me përjashim dhe një deklarate të ati momenti, nuk pati kur një deklarat bështetës apo agresive apo represive kundër qeveri shqiptare. Qka më në fund, bas shumë historisht, unë mendoj që u finalizua dhe me largimin e zotit Dendja, i cili nuk u njësua, nuk u horizontua me deklaratat e shefit të titë të zotit Mitsotakis, zotit Dendja, zotit kishe tonet ulta Ministri Jashtme Greke, që ka u vazhdua dhe më vonë nga pasuesi ti, zotit Gjera Petritis, pikërisht, sepse teknicientët e Ministrisë Jashtme, por edhe ata që kanë drejtuar Ministrinë Jashtme, që janë diplomat të për të aftë në qeverin greke, si zotit Dendjas dhe zotit Gjera Petritis, apo zotit Papadopoulou, kanë qenë pro mardhënjeve të mira me Shqiprinë, dhe dueshin të ekaluar problemet mardhënje të ecin dhe të mos të ngeceshin në qështjen në fjalë në zotit e emri, zotit Belere, apo kushdo njari e njashme me të mardhënje të pashë janë strategike dhe nuk mund të pengoheshin nga një individ. Gjise si pati sukses opinioni i kraut ekstremistë të demokracisë së re, të cilët dhe brënda zyrës zotit Mitsotakis, si që zotit Voridhis, zotit Gjorgjadhis e të tjerë, ose zotit Sirigos, të cilët i imponuan zotit Mitsotakis, linjën e fort me Shqipëri, linjën e ashpër, dhe duket që e quan atë ku e quan mardërin shqiptare greke, dhe në basë kësaj, nisën dhe një represivitet, një agresivitet për balqeve shqiptarë me akuza dhe me presione. Shpesoj të kenë baruar këto, zgjedhjen baruar në Greqi, si lokale dhe parlamentare, tani më mardhën e dy palqet duhet vetëm të zgjedhjen me dialog me sinitetit qështetë. Dhe, si që e lajmëruam edhe në fillim të bisedës, Artur, do të flasim pak për ngjarje shumë të rënda, le të themi, të ndodhura në Greqi, që për fat të keq kanë patur protagonist shtetas shqiptar. Janë dënuar me burgim të përjetshëm 5 shqiptar të cilët janë kapur me 585 kg kokainë në Selanik. Ja kemi marë dorën gjareve të rënda, fatkesisht sërish jemi protagonist, por ta nisim nga dënimi i me burgim të përjetshëm, jo i të gjithve, u dënua vetëm kreu i grupit Arjan Xhafaj, një shteta shqiptar, zjarfikës është nga Vlora këj personi, pasaj të tjerët Lutmira Xhafaj, Avelino Fejmi dhe Klevis Muskaj dënuan me dënime shumë vjeqare, por jo të përjetëshëm. Vlera e drogës që ata solën ishe 585 kg, ishe rrëth 11 milion euro vlera e drogës dhe u bëhe mundur falë informacive nga DEA Amerikane dhe një operacion këj i mbështetu nga doganat greke dhe antidroga greke në shtator të 2023. Një dënim që normalisht në këto raste është normal që të jepet, pambarësisht se të dënuarit pristin si pas deklaratave të tyre të thanë që nuk pristin kokain, po pristin ashash, me i denë që të mund të mos merë një dënimin e përjetëshëm, po të merë një dënim më të pun nga gjykata, në këto rase mbi 100 kg kokain është e sigur që dënimet janë me burgim të vjeqëm. Me gjasa, si pas logarive tona, këta persona, kjo Arjan Xhafaj, do dali rreth 12-13 vjetë më vonë.
kaq burg do bëj, burgimi i përjetshëm në Greqi me sjellje të mirë dhe me punë brenda burgut, konvertohet në 12 me 13 12 dhe 13 vjet e qelirje, maksimali është 17 vjet. Kështu që i ri është Zoti Xhafaj, do dalë dhe uroj mos ndodh më, mos trazohet më me këto biznese. Të tjerë do dalë shumë shpejt, një tjetër kanë ata një jetë normale. Një tjetër sasi e madhe droge dhe arsenal armësh janë kapur në Greqi, ku në pranga ka përfunduar një çift shqiptar. Redian Kallashi dhe Elisabeta Tello, 40 vjeç dhe 36 vjeç, u arrestuan nga gjatë një kontrolli rutinë në automjetin e tyre, u gjendën 2 automatik Kallashnikov, 3 kg kokainë dhe 15 kg kanabis, sasi të mëdha parash, peshore elektronike, doza përzjesish, droga të tjera të leta të cilat shishdeshin me doza të vogla për të përgatitura për klientët e shumë që banda kishte. Armët u dërguan për ekspertizë balistike Fiori për të parë nëse janë të përfshira në ndonjë ngjarje, ndonjë përballje të armatosur ose ndonjë vrasje ose ekzekutim. Do të dërgojnë sot në gjykatë për mbarë sigurie, me gjasa gjykata do të mbajë sepse u gjetën në kushtet e flagrancës dhe vetëm nga armët rrezikohet të paktën 7-8 vjet heqje lirie plus droga. Ma do mendja, nëse Redian Kallashi do ta marrë ai për si përdheu bashortja e tij, do ajë diku të 7-8 vjet mbaron dhe ky. Panik kanë përjetuar qytetarët e Athinës ditën e djeshme pasi një personazh i çuditshëm, një burrë nga Siria, ka kërcënuar se do të hedhë në erë një blok banimi. Në Shtrethana ka ndodhur kjo ngjarje. Dhe si është neutralizuar? Shiko Fiori, në fakt, ngjarja sot dhe një në skenë në situatën tragike të sigurisë në qendër të Athinës. Personi në fjalë ishte një person i deklaruar njëherë palestinez, njëherë i deklaruar sirian, njëherë i deklaruar turk, është një person i cili ka bërë 7-8 kërkesa për azil politik në Greqi, të cilat të gjitha janë refuzuar, duke nga që nuk ishte normal nga pamja e tij, ne u gjendëm në vendngjarje, bante në dorë dy thika dhe një bombul gazi e cila në fund të ngjarjes u duk që ishte bosh. Është një situatë shumë e komplikuar kjo e qendrës së Athinës. Në fakt, autoritetet greke kanë lënë, do të thoha e unë, kanë lënë pak të lirë këta individ, të cilët kanë një farë mënyrë të mbrojtje, do thoja, asili, thonë në greki, pikërisht që këta kanë të drejtën të vrasin, të kërcënojnë, të shantazhojnë dhe të presionojnë këdo, por sa po dikush u kërkon llogari apo dikush tenton t'i arrestojë ose t'i ndalojë, direkt thonë që ju jeni ekstremistë, se na largoni nga, doni të na largoni nga Greqia dhe ne jemi nga vendi i ndjekur. Janë njerëz të cilët janë thellësisht brenda vetes së tyre të indoktrinuar në xhihadin islamik zakonisht, janë njerëz të klasifikuar si tepër të rrezikshëm dhe arsye që ky person nuk ka marr azil politik në Greqi është pikërisht se jo vetëm gjendja psikologjike, por është indoktrinuar thellësisht në islamin radikal dhe autoritetet greke kanë patur nga shërbimet sekrete një shënim në të cilin ky person konsiderohet i rrezikshëm, por deri tani nuk është deportuar nga Greqia pikërisht sepse mes Greqisë dhe Sirisë nuk ka një marrëveshje për riadhësim, da e dhe këta persona lijen të lirë, madje paguhen nga qeveria greke në përmjet bashkimit evropian, u sigurohet një banes falas dhe fatkesish shumë nga këto banesa janë kthyer në qerë dhe krimi, korupcioni, prostitucioni dhe rreziku potencial për krimin e vënd. Njëse si, autoritetet thonë që po përgatisin një plan masash për të parandaluar pikërisht për hapje në krimit, e mikrokrimit, i cili tani më shkëtuje në gangren në qendër të Athinës, është ndosha qendra Athinës mund të përshkruhet ose mund të ngjaj letësish zona poshtë sheshit Omonia, mund të ngjaj letësish zonë Kabulit dhe nëse dikush do të krahasoj pamjet, më besoni Fiori, Kabulin me gjasa mund të duket më i bukur se qendra Athinës në zonën Metaksurgjio dhe rreth saj. Zona Omonës, Metaksurgjio janë zona të banuara kryesisht nga këta persona dhe janë kthyer në vatra krimi, pikërisht në këto zona ndodhen, strehohen rrugëve, trotuareve, parkeve me qindra persona të cilët bëjnë përdorim të lëndëve narkotike, janë kthyer në një rrezik potencial për jetën e qytetarëve, kushdo kalon
në këto zona rrezikon realisht, rrezikon jetën e tij, i vjen çantat, gabiten, madje edhe zinxhirat e Florin nga qafa Fiori rrezikohen shumë dhe një situatë serioze. Nëse përfshihesh në një përballje me këta persona, të rrezikohet seriozisht jeta. Janë ngjarje këtu ndodhin çdo ditë ngjarje me këta persona dhe askush nuk mund të bëj asgjë sepse pikërisht ajo që thash më herët, që këta persona bahen në mbrojtje të azilit politik dhe kanë një farë mënyre amnisti për të bërë krimet dhe askush nuk i ndjek dhe askush nuk i dënon. Dhe nëse arrestohen, brenda pak ditëve lirohen, sepse nuk ka një marrëveshje deportimi, nuk ka ku t'i mbajë shteti këta persona, janë për vepra të vogla, një grabitje ose një vjedhje për vlera të vogla, nuk mund t'i mbajë gjykata në burg, burgjet mbi popullohen nga këta persona dhe plus janë tepër të rrezikshme brenda tyre, janë njerëz që mbartin shumë prej tyre janë të sëmur me sëmundje ngjitse të rrezikshme, ndaj edhe autoritetet nuk mundet t'i mbajnë, nuk kanë asnjë mënyrë. Ka njerëz që janë arrestuar 200-300 herë dhe nuk mbahet më, nuk kanë ku t'i çojnë. Kjo është situata, Fiore. Të falenderoj shumë për lidhjen, për të gjitha informacionet dhe opinionet që ndave me ne. Gjithmonë kënaqësi të kem në bisedë. Ditë të mbarë.